Dëgjova dje që Rama na kishte kërcënu, duke thënë siç më janë vendosur mua pas këta trushplarët, do t'ju vendosem dhe unë pas. Shikoja, i dashur, i çnderuar kryeministër në ikje, këto kërcënimet mund të vlejnë me zengjinen, me sarat, me taulantrat që ke ti, nuk vlejnë me neve, se nuk ham bar, dhe më fuqia e më e madhe që kemi zero frikë nga ty, dhe mos kujtoj që këto bandat që ke ti pas vetes, do të qëndrojnë gjithmonë pas. Se ka një problem, po ti nga që je shumë ignorant në histori, duhet kuptosh që në dy ushtrit të cilat përballen me njëra tjetrën, kur vdes njëri mbret i ushtrisë, ushtarët e atij mbretit që vdiq, thon "Long live to the king", të mbretit tjetër. Kështu që kujdes, o Rama, Oscar, se do përfundosh i ngrënë nga hienat e tua. Boll me kërcënime, se e shohim që je i friksuar. Vetëm të friksuarit kërcënojnë. Ti je gjithë pushtetshëm, o burr. Ç'ne ç'te ti të na kërcënosh neve milingonat? Apo e ke ndjerë lagështirën? Rama, Rama, mo Rama, sa i dobët që je.